Edhe Rama do të votonte Gazmend Bardhën për kryetar të PD-s, nga Lorenz Vangjeli. Nëse Sali Berisha është mbreti kurorzuar, Gazmend Bardhi është princi i errët i inkoherencës. Të dy së bashku në një listë ku nuk mungojnë as politikanët më të rëndësishëm shqiptar. Berisha dhe Bardhi janë atë birë në zanatin e mohimit total të asaj që kanë pohuar më parë si të vërtetë absolute, të pranimit të krejtë kundërt të asaj që kanë refuzuar me ngulm, ustallar abrakadabra në zanatin e të bërit mik të armikut dhe për të sjellë armiqësi brutale me ishmiqt. Në çdo rast dhe rast pas rasti, sa herë që interesi u ka lypur, ata nuk kanë hezituar që të përmbysin trujezën që kishin shtruar vetë për gosti dhe për të bërë gosti me trujezat e gjithë dynjas. Edi Rama e Lirmeta, për shkak të gjatësisë në politikë, ka notuar një datura të errta kur rrjedha e interesit i ka çuar në drejtim tjetër, në të njëjtën luhatje lavjersime s'ka as që kundërshton njëri tjetrin. Por mos e paku, ata përfaqësonin dy parti të ndryshme. Askush tjetër nuk e ka bërë këtë gjë brenda të njëjtës familje politike si Berisha e Bardhi. Askush si ata nuk ka konsumuar atë vlag urrejtje të dikurshme dhe dëshurie reciproke që tashmë çmend edhe kujtesën e kukullit. Dhe mbi të gjitha, formulimin e gënjeshtrës publike që as nuk skuq zverdhjen, as nuk zverdh skuqen nga turpi publik kur interesi dikton ndryshe. Dilema nëse ka kallëzuar apo jo vëllain e kryeministrit Rama Juniorin, ishte vetëm stacioni i fundit i një marrëzie që ka për autor absurdin. Ose ka, ose nuk ka kallëzim penal dhe vetë spaku thot jo, askush nuk na ka trukitur në derë. Ndaj nuk ka asnjë kallëzim pas dyerve tona. Ishte sqarimi i fundit që nuk skuqi verdhi Bardhin. Deri në momentin e kapërcimit të Ulberit të radhës, Bardhi ose fenomeni gaz në pandeminë parapolitike shqiptare ishte padyshim një nga 2-3 deputetët e vetëm opozitar që ka pasur një bilanc konkret. Madje të lavdrueshëm dhe të jashtëzakonshëm. Autori i ekzekutimit politik të një numrin breslënës deputetësh të majorantës apo kryetarësh bashkish, askush si ai nuk ka shfrytzuar fushën e veprimit të ligjit të dekriminalizimit. I qartë dhe artikuluar, metodik dhe cinik në atë luftë me disa betejat një pasnjëshme, Bardhi trysnoi opinionin publik me zbulimet e tij për të shkuar në tyre dhe u bë shkas për ndërprerjen e mandateve të marra në kundërshtim me ligjin. Edhe pse i llogaritur dhe i pjesëshëm në dosjet e tij janë të paktën dy emra drithrues të majtë. Viktima direkte të dekriminalizimit, që ai i kursen për arsye të tjera me standardet e Tiranës. Llogaria dhe orientimi nuk hyn në listën e mëkateve politike, dhe askush nuk mund ta fajsojë atë. Ajo çka e bën atë princ dhe pasardhës të Berishës është krejt tjetër gjë. Është pirueta e logjike që ai mori së paku në harkun e një viti e gjysmë, duke nisur me dimrin e vitit të shkuar, kur nga krau i djathtë i ish shefit të tij, Basha, ai zgjodhi supin e Saliut për të mbështetur për bastin e tij personal. Kush ka harruar dhe në Tiranë kujtesa është vetëm virtyti Google, mund të shënoj ashpërsinë e tij me Sali Berishën, pas përjashtimit të ish-kryeministit nga grupi i PD-s. Aso kohë Bardhi ishte së dhënës i grupimit që nuk e falte për asgjë babin e Zenit dhe nuk kursente për parim as vilat e Nokës e Shehu dhe as banditë trafikantë që i shërbenin njerëzve të partisë të tij. Sa më shumë heshte Basha, aq më shumë shpërthente Bardhi që kishte marrë flamurin amerikan për të mposhtur anti-amerikanët e partisë. Një lloj si ai. Edhe një numër mbreslënës demokratës që non gratën e shihni si një vijë ndarëse mes të mirës dhe së keqes në parti dhe si Ulberi që nuk mund të kapërcehi për asnjë arsye. Por në fakt, arsyet u shpikën dhe Ulberi u kalua në mënyrën më të pabesueshme. Njëri pas tjetrit, si delet në shpellën e ciklopit. Ata dolën nga dyert e blinduara të PD-s për t'u përqafuar me ciklopin e tyre, sepse ky ishte vullneti i bazës së partisë. Por kjo është vetëm ajo që duket dhe dukja përgjithsisht është gënjeshtare. Thelbi qëndron gjetk. Me teknologjinë e puthjes ku kishte pështyr, Gazmend Bardhi më së shumti po tenton të imponohet në parti me një skem të qartë. Pavarësisht formës, unë jam e njëjta gjë me Berishën. Pavarësisht se do të humbasim në 2025-ën, unë do të firmos listat e 2029-ës. Ky është thelbi arsyes për mozaikun e ri të interesave, aleancave, miqësive dhe armiqësive të reja në PD. Të raporteve të ndërlikuara mes Bardhit të Këlliçit, për shembull dhe një seri emrash të tjerë që po notojnë në të njëjtat ujëra inkoherence, apo edhe hije së zonjës Maltezi si trashëgimtare në tribunën e nesërme. Edhe përdorimi i skandaleve të qeverisjes, mbi të gjitha dhe kryzata kundër Bashkisë së Tiranës kanë në thelb të njëjtën teknologji e të njëjtën prapasken, për te dobis publike të denoncimeve. E pathëna e tyre është një luftë faktorizimi për pozicionet në PD-n e nesërme sërish në opozitë, por dhe një sy i shkelur ndaj rrymave të nëndhëshme kundërthënëse në PS. Një luftë, në të cilën për paradoks vetë skifterët e PD-s shkojnë të rreshtuar në aleanca fluide me disa nga kundërshtarët e tyre në dëm të disa të tjerëve. Kur ta kuptojnë se po gabojnë disa fish, kur aksionet e tyre, fjala vjen, në vend që të rënojë siç duket se duan, po forcojnë velia në PS,
kur në vend që të rrishtin darje mes tij dhe Ramës, vetëm i japin zë tezës së besnikërisë së bashkiakut për qeveritarin që i mbeti besnik, edhe kur të tjerët kishin ikur nga vitet 2011-2013, kur në vend që të defaktorizojnë SPAK-un, e bëjnë më të rëndësishëm atë institucion. Me siguri, do t'jetë vonë. Do t'jenë vonë në dëshpërimin e tyre që ndjek pyetje përqijet. Ku ishe? Asgjë kundi. Çfarë bëre? Hiç mos gjë. Sepse pavarësisht se si do të ndodhë, princi i inkoherencës së SPAK-un në projektin e tij kërkon të bëhet pasardhës i mbretit Sali dhe njeriu që do të firmosë listat për deputet në vitin e largët 29. SPAK-u, ky është shpjegimi se pse Gazi është kundër Bardhit dhe pothuaj të gjithë janë kundër Gazbardhit në PD. Dhe për paradoks, si vëzhgues i holli dobësive njerëzore, edhe vetë Edi Rama në mungesë të Sali Berishës, me siguri do të zgjidhte pikërisht Bardhin për kryetar të PD-së.